tek falimi, e lam tek historia borxhe e Jonidës, na e besoi vetëm para pak çastësh. Megjithatë, unë ju tregova që në pjesën e dytë do të kemi një ftuar shumë speciale dhe ka ardhur momenti. Jeni kurioz të dini se kë do të kemi në skenë? Nuk ju dëgjova. Jeni as jeni? Do të kemi Edi, po jap shumë rëndësi sepse është vërtet shumë e talentuar dhe jam e bindur që mbas disa vitesh kur unë dhe Jonida të jemi të moshuara, ajo do jetë një nga, si thot, bombat e divat e reja të skenës shqiptare, por kam besim që do tjetë edhe në skenat ndërkomtare, sepse ajo jeton jashtë. Inshalla, ajo është mbesa e Jonida Maliqit. Joana! Dua të rahatohem pak me ti, me ty. Ulemi këtu, ulu ti këtu. Pa. Unë po ulem këtu. Po si je? Shumë mirë. Shumë mirë je. Ke ardhur nga Greqia? Nga Qiproja. Nga Qiproja, më falë. Direkt e emisioni ju, në? Pa. Tani një pyetje kam unë, se të pash aty në backstage që ishe shumë... Qa nuk bërë, madje aktorët e bëndut këtë e bëndut atë i bërë të gjitha. Pa. A ka një moment që... Tezja jote të mërzit, se nga të regojt sa momente shumë fani, po a ka diçka që të mërzit të këtezja? Në piano. Në piano? Po. Pse? Janë zore bojën. Nëzirja, nëzirja. Në qënë tezja, si s'janë aty a për te. Se shpar të për në piano? Në piano tezja më së ngënga dhe ndo njëherë më gërthet. Të gërthet? Jo, unë! Po të mërzitesh? Unë jam bërë një bati! Qarë të bërë është i kur tritësh, Joana? Në bërë si tezja. Këngtare? Pa. Edhe ikon mode? Mhm. E ke qef modën, apo ke vetëm qef këngët? Jo, i kam dhe dhe dyja. A ka zë, Joana? Po, ka zë edhe vesh muzikor shumë të mirë. E, Joana, unë do krenohem pasa që ta më intervjistëm, ku ke qenë shumë e vogur, ku ti të bërë shumë e madhe. Tani do vish me mua dhe ne do ulemi aty bashkë me tezen, dhe të reja do shojmë se si do t'i nëskënojnë historin që nga të regove ti, por edhe tezja me pianon që të mërzit, por edhe disa histori tjera që nga të regove Jonita, në skenën palimit. Jemi gati, ea me mua. Hajde, si qenë tezja. Unë dhe këtezja ka me vrap, ndërkohë që sa ta shtrojnë djemë të talimit të bëjmë pak punë, se duhet bëjmë pak punë, unë daj rolet. Atërë, Sandri do t'jesh Johanna. Sigurist! E mori rolet. Ana do t'jesh Jonida. Nuk është aqë i bukur se aty, nësë ka problem. Ku je Landi? Do t'jesë babaj Johanës. Kërë e familjari. Kërë e familjari, Jorke je mamaja Johanës. Jonida, si e ka emrin motra? Ndaj nuk jam sëmë Shqipen. Si e ka emrin motra? Gjilda. Gjilda, hajde Gjilda. Dhe Erblin... Pika, Erblinke. Shqipë, brime, futu. Pikër ish, kjo është historia bosh dhe jemi gati për taluar. Gjallë. Hajde. Të futu në makinë brapa, në makinë... E se futa në këra o këtu, mami. Ua, më të shmëndi këtë fëmi. Hajde, bërë. Të bëjmë ripin e sigurimit. Nisemi. Bërë ripin, Gjilda. Hajde. Gati. Po, po, po. Ua, vashë? O, babi, sa largë është Durrësi nga Tirana? Gëtë. Mami, po Tirana nga Durrësi? Nuk e di, shpirt. Babi, sa bën 2 plus 2? Nuk e di. O, mami, që se di babi sa përnë 2 plus 2? Nuk e di, zemër. O, mami, mami, qëfar kohë është jashtë? Nuk e di, shpirt, nuk e di. O, babi, të sa makina kemi ne? Nuk e di! O, mami, pëse babi nuk di asë jashtë gjë? Nuk e di, zemër. O, babi, pëse mami s'ka surrejtë? Nuk e di, bra! A, nuk e di këti, ha? O, babi, sa së... Nuk e di! Nuk e di, zemër, nuk e di. O, mami, sa së rënje ka të... Nuk e di! O, babi, sa së rënë... Nuk e tim, pra, nuk e tim, nuk e tim, po tem! Nuk e tim, po tem, nuk e tim! Ua! Ua, së qërë fëmije! O, mami... Nuk e di! Nuk e di, po tem! Hajta që se e të lokalit, të zë... Përkos, lutem! Hajde, hajde me mua! Si e lutë? Si që nga Jonida? Se do menjë! O... Pra më vera në afto... Për gjithë me të gjithë tonë Me këndërgjë Zërë Qo me? Po pres njerës Që të tesha për ty Tesha Jonida Tesha Jonida
Kisha për atë. Sa erdhë nga qitro të zëjoni ta. O, det të tezja për të, hajde ullu këtu a për tezës. Hajde, jo, këtu. Mi, stil të ullu, mi pas me i karige teze. Jo, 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 ullu. Mash, jo, ma, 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 Ëtë kishën... Shpirti marë. Qërë me. Por si ti kishën tezja, hë për asit njëherë. Shiko djallë, më të zhjo me vëmëndje. Unë doa një copë misë nga prit, prit një copë misë nga pjesa e postme e barku të një gjitë si të vogël tre muash. Për edhe nga jo salca e cila shë vendosin në një nabë e cila pikon të rënatë dhe meret esenca. Për të pirë du... Po fitë që djali se kam të izin vip të du të në respektoj sa shi. Djali të lutem, fjesht sili një bërdzol, pak salskosi, që do marrë gjitha? Një pizë. Një pizë. Një pizë edhe... Një pizë, mua ma bëj një byrek me gjizë tre këndës. Edhe aty një byrek me gjizë. Pra pizza, pizza është një co brumi e cila është të përpër nga mje dhe hapës e shme forë. Pra do në thënë, dua një... Një copë misi nga pjesa e postme e gjitë që tre muaj. Vdek të zja, një bërdzol, një pizë, një bëreke dhe një salskosit. Po përsa e rënidas, po përsa vërë shatës gjo. Alemderi. Vetëm pak shpejt, lutem. Po, pak shpejt. Zemërsi e ti. Mirë, mirë, një sekundë merem pak. O, të zjajme, të zjajme, o, të zjajme, të zjajme, o, të zjajme. O, djali, djali. Si ka lu, qa du merë? Qa përësie? Përësie më burë? Qa du meni, fra? Ishim këtu. Ase e djallë përësie? Ta jabë? Po, ishim. Po, ja dha mja përësie. U, po, se ishim, ishim të hullë mrapsh, po. Ta shiru këjto. Pra, dua një? Një copë misë nga pjesa e postme e një gjitësit të vogën tre muajs, që është pjesë sekundat me kofshët. Dua nga jo salca e cila pikon qërë natën, me mërët esenca e saj e cila rifjet me vaj u dhiri dhe është vendosët këtu. Djali, një bërdzol, një pizë, një bërek, edhe kajs. Bërek, djali, ha? Keshëm, babi, vetë më shkollë ka shumë. Kishin tezja ty. Do ikim pasaj me tezën, do mësojmë piano, bashkë. Do mësojmë piano? Që ti mësojmë? Serenatën e gumarit. Jo, jo, jo! Po, jo, mi tezë, jo. Së s'ke, o, shtjetër? Se salatën e keni të shkëllqyër. A, rafë, shë falim dhe. Do, duket. Për që shumë, që do mësë? Shumë falim dhe. Ty, ta kemi mush vjatën plot, me që jem vesa e jo nidës. E pas ke përvuq që kësa vatën? Jo, jo, së bërë fjallë, jo më fjekish. Po ishte e freskët këtë besoj. Si shtot e jo shpreja urte, o reksi vjen duke ngrëna. Falinderit, ja, falinderit. Hapë kishën tezja, hapë kishën tezja, hapë bëllë gënë, hapë kishën tezja. Si ka luat rrugën ju me mirë? Mirë, mirë, mirë. Sa të mirë a këto tezë? Shumë të mirë, aja, aja, hame tezë. Vetëm pyet, pyet. Pyet astravecë shumë e mirë. Babi, babi, nuk flite duke ngrënë, mos folët, lutem. A jeni më regu? Po, falinderit. A keni nevoj për në gjo? Jo, jo, falinderit. Atero, unë moment të di rekreacionë. E kini nga lokalin. Gjalli, në lerta... Pas të tri. Në lerta hamur të tri, për të ikë të shumë... Ju bëftë mirë. Dua pak uj, është një loj uj cili është në pjesën e postme të qitë raskun, një toj... Një uj pa gaz të lutem, një uj pa gaz. Hamur, një da po shajë, se s'pëmeshë të pasë. Se më tha fyci. Hatë kishë të tja, hatë do hikim. Biles... Unë të ndikim. Të ikim, po të paguajmë njërë. Unë të ndikim. Djalim, lutem, do vishë të marrë shpat të paturës. Ja, mirë, po. Djalim, shiko, më duhet të nëmë pësë, ti mbledhës të gjitha sumat në një copë pletit të gjatë. Në një copë pletit të gjatë, një copë pletit të fritë. Pritë të mbare për staj vërit vetët. E cila nëzirë një total në fund që e sumat, e kësët të vëllit dhe paguam papi. Faturën, faturën. Faturën, faturën. Ate, keni 200, 400, 800, 400, 400, 400, 4800. Ma e një 5.000 lekë që në regullë. Shiko si ka e vronë papi. Regullë. E vronë bajmë. Hajde të keshën tezja, hajde. Hajde ikim e tezja. A do një t'ju përgjëtoj këto. Jo, jo, falimderit, falimderit. Jo, jo, jo. Ska gjo. Apo ta kisha marrë dhe i ka shavese. Jo, shpirë. Hajde zemër, hajde zemër, se erdi papi. Se di papi. Ka e shikë një shpirë. Se natën e gomarë. Hip ma kinë shpejt. Hip ma kinë shpejt. Hajde, kinë. Hip ma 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 k
Po ikë më djali tani. Po ta kanë lënë më burr, mbaj më. Po shaj, rrot. Më lënë ikë tash më lënë. Nga lera, tamam, pa zotin. Gati jeni, hajde. Gati. A vash më shpirt. Do na vësh një këngë. Ja ta bëj unë. Shkoj se nuk punon kjo ky kastafoni. Ka ka më problem. Se bazi. Polici, polici, ule zërin, ule zërin. Ja, kesh rejt. Qa ka polici? Patent e qarkullim në shqa. Zoti, zoti polici. Êshtë të Jonida. O, zonja Jonida Malici. Edhe unë nga më jam nga Malici. Kujtë jenë anë Malici unë, Malici, kujtë jenë? Shiko pra së tërin, zoti polici. Malici është një fshat i vogë në universitet që të kortë që ndonë në klinit të Shqipërisë. Ka më të zisë tonë se zotri le, patent le qarkullimi. Nuk do të shpëtoj Jonida ty nga gjopa, zotri. Se këshu veni vipa në makinë. Gjilda, ma jem fshati i vogël që quhet Malish, është një fshat me shumë tradita, e cila ndodhet në Juklindje të Shqipërisë. Aty janë një fisë mjaft i gjerë, të cilët kanë një basketesh shumë të mirë. Ecë, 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 ecë! Falënderit! Hapë më krau, hapë krau! Kusja, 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 jo të kishë tezja shu, jo të kishë tezja shu, pse, pse jo ashtu, nuk bëhet ashtu, si bëhet, nuk bëhet ashtu, gjithë mua si bërë. Nuk do t'i mbyllë, se ti do thush kusë shumë. Shumë shumë. Kusë jam, kusë jam, kusë jam, kusë jam, kusë jam. Ja, shumë. Sa bubur, o të zë, o të zë, o të zë, sa bubur. Mbaj, mbaj këtu, mbaj këtu. Hajde të tezën të ashtë, do ikim, do bëjmë serenatën e gomarit. Pesore. Hajde, tezën të ashtë. O, 200 lek, oba, 200 lek. Pse, unë nuk besova. Si të beshove ti? Pra, zotëri, në qaqë të lutem më lërë të flasë. Atërë, që të pesohë që të më bështetën të dyja këmbët bashkë dhe në një piku lëmore cila madhe e gjithë pesha e trupin ku vendosët në qëndrë të ashtë... Pesore! Hajde, hajde me tezën të ashtë, hajde këtu me tezën. Si të thash dhe një erë, do më përëm atë gomarin të eshe. Po, gomarin të eshe në tezën. Atërë, vëjmë dorën e gjathë të këtë Ja dhe, jo mi teze, jo. Më putu dhe me kësus, i kanë puta. Na fali, po nuk na përqeni s'kenimi juaj. Mund të bëj unë në tezën time. Bëje, po mos marrë shlik të rogës në fundi. Joana të bëjë Jonidën, se nuk po i përqeni s'kenimi. Si aktore Nidu që është? Hajde teze. Ti do jesh Joana, ha? Po, jemi në rejtë. Ja të lëmë kësu. Jepi, jepi Joana. Atëherë, teze, më digjo. Po, teze. Më di gjo, prita kujto pak, unë. I-a, i-a, i-a! Ta bëjt të silu të që bëjt i të zhe? Jo, do të di gjosh, do të di gjosh, di gjoje... E di gjoj. Di gjoje me veshin, me kujdes. Se shko nga e vështirë. Dhe gjove? Po, të bëjnë të si? Po. I-o, i-o! Mirë, jo këshu, nuk je e përqëndruar. Përqëndrohi. Po, të zë. Dhe gjo, këshu. Vjetë herë. Pritë të zë e kapa. E dëgjova, pita shi të ngrofe, i-o, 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 ngrofa të zhe! Dalon, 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 dalon! Po kështu që të zhe? Dalon, dalon. Si shtë kështu? Të zhe, më falë, se kjo nuk do kuptoj kur asgjë që të ke bërë, se ti e më e kapshme, kështu që e lejmë fare? Po, po. A, ini, u! I-o, i-o, i-o! Nuk je e përqëndruar. Që të thot tezja? Që kjo ishte historia borgë. Uru, se nuk je mo Joana. Joana, që të thot tezja nuk je e përqëndruar? Të përtet më shumë se kajq? Jo, dhe me thënë, i fa unë qaj, që e më përtet, sepse e më përtet në një masë në njëre që... Që është pak më plakë të që duhet. Më mirë më sa njojnë. Unë i ditë qaj. Po ti nga e diti?
Ti ka pasur zyrshe. Atëherë ju ana më. Ej, nuk dua Sandri. Sandri nuk dua të më ndërpresi asnjë njerëj Joanën. Kur flet Joana, se ju nuk respektoni Luanën, respektoni Joanën. Po ta frisni, ha. Atëherë, kur më gërthet tezja dhe mërzitem, shkoj te mami, i flas, më shpjegon mami, dhe pastaj filloj me tezën nga fillimi. Dhe ma shpjegon me një mënyrë më të mirë tezja. Dhe ti e kupton aty? Dhe e kuptoj. Këtë serenatën e gomarit e kam mësuar në një ditë. Të gjithën. Bravo, Joana! Vetëm tezën. Mirë, tani Joana të regoj që ka dëshirë për të luajtur. Po ashtu ka edhe grind, besoj, për të luajtur me ne. Kështu, Joana, unë do të maj dhe pak. Ke të shirë të shme ne dhe pak? Po, dua shumë. Po të do, edhe pivullat që janë tu. Doni? Qarë dua maj? Doni ju të ri këtu. Po, sigurisht. Doni. Doni apës Doni. Qitro. Jo qitro. Pre qitro. A zotë kjo s'kupto ka fare, kjo qarë? Mirë, do duaj, Joana, jes Andri. Mirë, ta një, okej. Do duaj një loj tjetër, bashkë me Joanën. Bukur, jemi gati për të shirë, Joana, ditit të kërsesh bukur. Po. Ta një, nuk do jesh vetëm, do kërsesh 4 nga 4. Po. Pra, unë dhe ti do t'jemi konkurente i bjekëshu, se unë do kërsejt e grupi i parë që ti t'jesht e grupi i dytë. Mirë. Në shojmë kushme më shumë dojrë të kitje, normal që ti. Kjo është koreografia. Kjo është koreografia.